Përshëndetje miqtë dashur, jemi këtu në emisionin vegetarian me bashkë me mu Erudita Tatlishin. Për sot kam vendosur që të gatuaj perime të pjekura, të përzira, po dhe një salcë. Përbërësit për këtë recetë janë një kungulleshk, speca të gjelbërta, një specë e verdhë, domate, qep, limon, një avokado, rozmarin, nëse nuk keni rozmarin bën edhe origano, speca të kuqe, kurdha të freskëta, misër si dhe melmesat, vaj, krip, piperi zi dhe erëza të përzira. Po ashtu, si bimë dekorative, do kemi edhe magdanozin. Fillimisht, po i marë perimet të cilat në duhet për me u pjekë. Kungulleshken e prejmë në fije të gjata, nuk do e qerojmë, do e përdori një teknikë në formë fijeve të gjata. E afrojmë të fshin. I vendosim në të fshi. Njëjtë veprojmë edhe me specat. Njëjtë edhe me këtë specë. Ja heqim pjesën e farave.
E kam bërë pak rëmuj vendin. I kriposim. Kalojmë rozmarin. Dhe vaj. Pashtu dhe piper. Gjitha këto i përzi i mirë. Po ashtu dhe specat. Po ashtu marim specat e kuqe, edhe këtyre ju heqim forat. Edhe i prem vetëm për gjysmë. Pasi që këto do të jenë në tepsin tjetër. Dhe do të pjeken. Veç mas. E marim në tepsi, e vendosim kështu. Dhe të dyja për njëherë e vendosim në furë, që të pjeken. Kësaj i duhet 45 minuta që të pjeket, kurse kësaj tepsis tjetër me perime i duhet afro 35 minuta. Deri sa perimet tjera të pjeken, unë tash po e marë avokadon dhe limonin, po i qërëj, fillimisht avokadon, me duhet me coptu dhe me vendos në bluarse, në mënyrë që të bluhet mirë. Pastaj, kur të piqen specat e kuqe, doja bashka në gjithë komplet. Dhe do bëhet një salës shumë e shishme. Po e coptoj në mënyrë që më letë të bluhet.
Dhe tash, gjitha këto, do i vendosim. Në bluarse.